Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka dënoi arrestimet dhe shoqërimet me dhunë të përfaqësuesve të Selis Blu dhe qytetarëve nga ana e policisë së shtetit. Në një dalje për mediat, Noka akuzoi kryeministrin Edi Rama se urdhëroi uniformat blu që të ndërmerrin akte diktatoriale ndaj opozitës. Partia Demokratike e dënon me forcë arrestimin e drejtuesve kryesor të opozitës në Elbasan, Tiran, Fier dhe veçanërisht të kryetarit të Partisë Demokratike Pokadec, Zotit Gendi Qela, në një akt banditesk të denjë për diktaturat, narkopolicia e regjimit ka thirrur për të dhënë deklarime të gjithë drejtuesit e opozitës me listë përfshi këtu dhe deputetët e Kuvendit Shqipërisë. Noka paralajmëroi se dhuna e përdorur nga uniformat blu ndaj qytetarëve dhe përfaqësuesve të Partisë Demokratike mbrëmjen e së martës, pas bllokimit të 6 takseve rrugore për 3 orë, do të marrë përgjigje nga opozita. Arrestimet e padrejta dhe të dhunshme të çdo demokrati dhe opozitari do të marrin sa më shpejt përgjigjen e merituar. I trembur nga paralajmërimi se një prej rrugëve tona do të jetë marshimi në Surel, Rama lëshoi narkopolicin me uniformën e shtetit për të na trembur. Çdo provokim, çdo kërcënim i tillë nuk na zbraps, por përkundrazi, na thellon bindjen dhe na shton zelin dhe vendosmërinë për të përballur dhe për të arzuar këtë regjim. Sekretari i përgjithshëm i Selis Blu theksoi se asnjë provokim dhe kërcënim nuk do t'i ndalë demokratët dhe qytetarët për të mundësuar krijimin e qeverisë teknike.